Veç Dibran Hoxhës, i arrestuari tjetër nga policia e Kosovës është Roland Susuri nga Prizreni. Të dy akuzohen se lidhen me vrasjen e Visar Cengut nga kuksi në lokalin e Dibranit, të njohur si King Cobra. Bëhet e ditur se Susuri ka fshehur prova duke zhdukur pamjet nga kamerat e sigurisë në lokalin Cobra City, vendi ku u vra 31-vjeçari Cengu dhe mbeti i plagosur shoku i të ndjerit. Arrestimi i tij është konfirmuar përmes një njoftimi nga policia e Kosovës. I dyshuari tjetër për rastin e vrasjes së 31-vjeçarit Visar Cengu është Roland Susuri nga fshati Zhurë.